para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Shyhrete Behluli vazhdon të jetë një ndër këngëtarët më të dalluara në skenën muzikore. Ajo me zërin e veçantë që ka, arrin që çdo herë të krijojë atmosferë të madhe. Kohën e lirë këngëtarja e kalon me familjarët e saj, duke mos munguar edhe me imazhe të shumta. Në këtë selfie të bukur, Shyhretja shihet duke kaluar weekendin bashkë me të bijat. Për më tepër, shikojeni foton se sa bukur po duken.